Policia e Kosovës në koordinim me prokurorin ka arrestuar 4 persona që dyshohet të jenë përfshirë në veprimtari kriminale. Aksioni i policisë është kryer në rajonin e Prishtinës. Për shkak të rrezikshmërisë së lartë, arrestimi i personave të dyshuar është bërë në mbështetje të njësisë speciale intervenuese dhe njësisë reagimit të shpejtë. Driton Sulejmani, Gjevdet Mehanja, Hyseni Hoxha dhe Tefik Shalaku janë të dyshuar për tentim vrasje, rrahje, detyrim, zjarvënje e veprat të tjera kriminale. Si pas raportimeve, dyshohet se ky grup ka operuar me pagesë për të rrahur personat të caktuar. Të njëjtit, dyshohet se kanë kryer veprimtari tjera kriminale me porosi, duke caktuar çmimin varësisht prej intensitetit të aktit. 4 personat e arrestuar që dyshohen se janë përfshirë në aktivitetet e kundërligjshme, janë shoqëruar në stacion policor. Të dyshuarit janë intervistuar dhe më pas me vendim të prokurorit të shtetit, janë dërguar në mbajtje. Gjatë kontrollit dhe bastisjeve të kryera në pronat e këtij grupi, janë sekuestruar 2 armë të gjata, 4 armë të shkurta, 43 fishek, 5.000 euro, 2 automjete, 4 telefona dhe disa mjete të forta.